Sot kur më ardhë, ka pasuje, ka pasuje. Ka bot dëmë të madhë, ka vërshu disa objekte banesore dhe disa pudrume. Edhe kulturat buqëri ka prishë, sa mundet komuna, a ka buqet. Duhet nivellit qëndror. Po, ka posë, si do mas më podrom, po, ka posë. Në është mirë mi do, për vend të unën, si që ato ku jem është adin mirë me posë edhe sigurie dhe sane. Nivelli i qëndror dhëtë me do budget për këto raste që janë dëvëshime të shiot. Po, Allah, kesh posë, ka gja shumë me shumë të rashti. Në nëzirë në dollë me kërë. Pa i 5 latinë këna bonja një ore gjysë dhe në kushkësëvë.